Kryetari i Sindikatës së Pedagogëve në Shkodër Peter Saraçi ka shprehur indinjatën e tij për rastin e rektores së Universitetit Suzana Golemi, e cila është shpallur në kërkim për korrupsion pasi në bashkëpunim me një tjetër pedagoge, merri nga 150 euro për të kaluar studentët në provim. Saraçi tha se Senati i Universitetit të Shkodrës duhet të ishte mbledhur me urgjencë dhe të merren masa për të gjithë personat e përfshirë në këtë veprimtari korruptive. Pasi është rasti përsëritur në këtë universitet dhe duan ta kalojnë në heshtje. Kjo është një situatë shqetësuese, është e turshme. Kërkohet një ndërhyrje urgjente dhe ndërhyrja, domethënë, pra duhet të jenë radikale. E para punë sjell pezullimin e dy personave që janë objekt i videos. Marrjen e masave në mënyrë që të hetohen këto situata janë të përsëritura apo jo. Pritën që mendon edhe me publikime të tjera në media. Një situatë e tillë korruptive në të njëjtin departament ka ndodhur edhe në vitin 2016. Dhe në mënyrë të menjëhershme është mbledh Senati Akademik dhe ka pezulluar pedagogën në fjalë. Dhe personi që e ka pezulluar është sot rektori në kërkim. Saraçi u shpreh se nuk ka besim tek organet e drejtësisë dhe nënvizoi se kjo çështje është dëmtim i pastër i Universitetit të Shkodrës dhe i punës së pedagogëve. Nuk kam besim sepse ka ndodhur raste të tjera kur janë arrestuar në flagrancë dhe janë liruar mas gjithmonë. Mes të tjerash, Saraçi tha se rektoria, e cila sot është në kërkim për korrupsion, ka qëndër persona që kundërshton të pedagogët që dilin në protesta për të kërkuar rritjen e rrogave të stafit akademik.